Gjalliri, unë kam rënë dashuri. Me dozë kam rënë. Erman. Po, po, forte. Ja, nuk e pranoj. Ja, nuk e pranoj. Ja, s'është nuk është serioze para dite e kishit detyr, mas dite e ki detyr tjetër. Ja, s'është serioze. Lëmëndëria, s'o ki punu lëmëndërisët? S'o ka pas pun. Ai e kon se lëmëndëri? S'o ka pas pun, po. Ai e s'o herë e kon lëmëndëri? Në në kon po 4 herë. S'o ka pas pun, 4 herë më ka po pusin, ja 2 herë më kon shtu vetë. Ama halës e Shqipi jam luti, thas, s'mu me vazhdu që shtu, se ish katastrofë. E kum qiti lirë jam në tona, ti e mbani veç pas kujet mishë. Po, mbani një në bashkë. Ajë, sot në mbani në bashkë. Unë e punën mbani muj me bo ekstra, po pej lëmëndëris nuk dalë. Hali, unë e po ta sugjerimi që shtu. Ajo tha s'po mbyll mirë dhoni. Si thosh këto? Bra, ora nuk e pranoj, nuk e pranoj. Jo, para ditë më mund një detyrë tjetër, pas ditë një detyrë tjetër. Vetëm pa. Ka drejt. Ora çe, ora je kapiteni. Po. Pse më punu ti nën urdhat e Shqipës? Ah, unë s'punoj nën urdhat e Shqipës. Ajo ka unë arve me dorë për çfarë punoj? Unë kam punu lavanderi. Dëgjoj. Po. Edhe kam po çfarë halla koma. Është pak, është fillimi i javës, kena më shumë punë. Ba voj lugë është. Krejt ditë këna punu, lugë, lugë. Drejt prap, gjithë me posë. Vi kjendë është... Gam. Kapiten, kapiten e kam... Kapiten falë që për të pejtë zëtë. Nësë si kapiten. Ja, asë një. Vesh pak. Vesh pak, për ta maqit, jam të full, vishë të vërti shkë. Po, kapiteni nuk është më atë sa mua me ngritë zonë, jam e ullë. Jove, maqit pak se jam të full, dishka, jam të tregu dishka. Kapiteni është me dhonë dhe tyra, jo më tregu për tonë e zonë. Po, kjede, po nuk është kapiteni të bëm kalë zupë, kur me lomë e kur. A i ju kalë loja herët dhe... Jo, jo, su, kalë loja, jo, jo, shumë rëgjë. Pëllëshen shumë. A më vesh tash si ti më Po ti po vol çeto spotni, unë do na më bërti tash çeto se spotni. Si më të kallzu ti? Besoj që edhe besorët do të nisë që jam të vol tash ti. Unë jam muzikant. Unë spotni kapiten. Unë jam muzikant, edhe kam defekt profesional, çka thon Beckham vitin e kaluar, po i përsëritë sa në tjetër si dush. Si dush me punu edhe lavanderi edhe në banjë, okay. A më njerë jona është ashtë një lavanderi se duhet mi kryu punë të nasi në të postisha. Anë, gjellit punëra. O, bo, që jam të fullbe. Vëlletar, qakolide, qakolide që të vëlletare. Si dënë, vëlletar është me punu edhe lavanderi, edhe më... Ajo, vëlletare. Ajo është vëlletare. Ajo e bjëm vëlletare. Vesta, vesta di, nuk kam kërgjë, seriosisht. Ku të bujsh te, te e kapiter. Nesë është në hapë, hapë punë në Po, s'po besoj që u kry se jem këtu... Ja, e qyte me që t'lafta, është të animon që është duha pat. Aha, ka 2 minuta, asim pa dame. Tja ka njojnë. Aja, 2 minuta qyte. Ok, hajtë dhe ban. Po, lere, ta më puna t'ja bërë, t'je kapiteni. Shë kapiteni. I mirë i zlashtë, nështë t'ka qu. Shë t'ushtë lavanderi bunë e tarë. Pasha, zoti nuk pëtni. Zot me bana, më fakë. Ajo është fix, i dirë jona, peshlëm punën prej banjës. Si dush me punu vullnetarisht në lavanderi, nuk ka nevoj, ama si dush me nejqë aty, me punu, më në shmiti mu. Ama kryesisht e ki punën në banjo. Ta është i kryta 2 minutët e mi, a vazhdo. Dysjush, unë në mas... Post performansa dërta, djallë. Po, që kjo mu pëmpëngën që... Për ofendën, djallë. ...punës me dhe me s'ki kry punë, s'ki mu... Lëmbarë. S'ki mu mërzi. Lume, po e ofendën, djallë, në bidhu i pa Po, për punë. Unë do la kesë para publikë. Pa, dhe që ti është lynë pas syrët kretë, së në difshinë, a i tesha të zëmbisht i macinë. Po, nëse unë jam i pa aftë, e ki mundësien me të regu pa aftësien tonë, dhe më thonë që si e ti pa aftë. Me të regu pa aftësien të eme, me të regu pa aftësien të eme. Si e thonë që të eme? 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 Faleminderit që vë Po dhe? Shko ma le, veç ullesh, veç ullesh e rrën, e të regon me. Po dhe me po, me të regon me. Mere me, apo dhe. Regon e pa aftësien tonë edhe në banjë, tash. Po. Talent është. është një ndër talentat e pa aftësis, ma të mira në të këpë adër kështë. Se, mbi gjitha, ej, veç pak se përshë që i banorë. Dy vjollë të reja. Pavarësisht asoj. Radije. Pavarësisht asoj. Pavci. E kemi kapiten dhe duhet të atëgjuhem dhe rifund. Pa e ndirë të rëdëm. Apo kapiten. I mirë i keqë që ka thonë Monika, që kështë që është. Dhe rifund, dhe kur të ka thonë ilumi Allah me fitu, kapiten i. Po veç në vjenë droni u fundasania. Qytetarë njëse para me kapit protesta për kapitenit. U kry lume, që atë ushte zemrat? Eja, do me bërë nëj pëqëti. Ane, ane, bëstani. U doshmi me nuk të sene Shqipe, dje. Po nuk po mdimon mërbur. Po doshmi me nuk tisht të sene dje. Po me gjitha të... Jo, Shqipe, nuk është e vërtet. Shqipe, së është e vërtet, të zemë, së është këmë një mu korë dhe gjithë më konë lavanderi. I punësuar, ku morë rogë, pa po sanë. Shqipe, sene, mi ka më mëtë. Jam lavanderi, ku morë rogë, pa punu sanë.
E tash kë, e si pa dhënë me kurit, kë ka me punu ka 3-4 veta me marrë. Që të të djali mirë, që ardhë me kalzu pa aftësin. Po. Tonë, e ordna. A të që boni Shqipja? Jo. Jo, për të si kapitën, se a i veti ka zgjevë. Unë, a, kishë se në vërë. A, kishë se në vërë. Po e t'i ko kë? Po, po. Si bja, u kam kë e pa. Ska di një do pëzita. Se kësha lorë. Hyq! Po, valla. E kësha mojt, me shpine, me... Anani, aj, vetë zgjede. Me shpine, kësha mojt. Del të publiku që jetu i kësit... Po, i shqipe! Anin mi hinë tre, po. Aja zgjede, edhe pelu në kapitenin shumë farë, shumë që let's go. A, për që kam e kon kapitenin... A, për pa e tregu, pa aftësi, në edhe mbani, nuk kam qare. Po hej, ti e len Shqipën me t'kallzu që është me në rrugë të elitort. Unë e du Shqipën e se kësha lonë. Po së provoj një në rrugë. Jo profesionalizëm, si kapitan. U dosh një e propozim... Kanë marë seriosës, nuk t'i shtonë që lafe, për që t'ka po në pijama. Po, po, në rrani më e natët. Muso pijama të marë. Që të veçana? Që të qesin dëpt. Që të më hopën pik. A e kom ten, a e kom kati me haloma, kanë marë. Që e ki kati? Po Shqipja o shuka duan, ja? Draja të ja? Vala, pje hik, Shqipja pipune. Jo, Shqipja që ti kesë. Jo, pa, në vazhë Jo, nuk e kapiteni mira, jo, pa ja përdo me kaldu si lumbardi. Nuk shumë e nu si lumbardi është kapitan e vlo. Ska dini sa të përzitat. A? A bëjt një minut një me? Ja, ja, ko. Ja, ja. Ja, ja, ko dëpsit. Shqipja është kapitan, me dënë. E, që tash? Jo, ma qëfar. Këshër në 2000 dvesës marën a i buksës, ko. A, në dëmë. Kësere më s'kam jetë dëmi. Po, hajtë. Shqipja. Jo, të Shqipja për të hajdjolli. Jo, Shqipja. Kushe kapitan? Shqipja është të pëzit. Shqipja është të pëzit. Shqipja është të regullat. Për këndë është ty? Ja, qërë, Shqipja është të pëzit. Ajo ndikën të hajt direkt. Me këndën me fullën për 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 Nuk dëshoj. Sipja, sa ta pas ka bu. Që më citë ty të pafë si kapiten, kështë s'ke ditë mi bo pozitat në rëma. Që po dhe qashtë, po që të përdoj? O! Vesh, e për bukë për bakë gëtenë, që që javoj? Nga se është nëse u ardhë, ishtë nëse nëse nëse. E dhona, Lëmbarë, Spanina e sigurt me najtë që të ndhëm ditës pe plonit. Zdi që ka ndohë, pëse së fshikë? Shumë a pas është lavanderia, vesh për të ka di kush e ka për obligim sëto. A e kiti? A e kiti për sëto? Mos që jaskeq, a? Po, më falj, po s'kom personali me dy. Êshtë i kapitenit. Shë ma për shëmu loj gota, loj gota. Të tha ty se t'na i kush loj e venit. Êshtë për ishtë më cina. A, a petë kapiteni ko fërë? Dhe t'me zbul loj me madhë, një thonë... Një thonë bëjt ma kapiteni... Me shtë puna e kapiteni? Vishë le pak në... A dhe ndohë shë i pëlqen? Jo, i zë lirë. Libe, orë është... A do do shkojmë lavanderi rrim, djem se është ja, shumë plon. Ja, shumë plon e plonet. Është shumë plon, 2-3 herë tesh me epsu, epsu, unë e kom edhe alergji. E kom me dokument. Pizome është apo? I shumëzëm për dy atë. Jo, për prajmë. Jem pja ti, që si vesh, prajmë. Kapiteni që adhushki. Që është të delë? Jo, në të shqipja bisedunë. është mirë me bisedunë, se se në me shqipën. Para për të valdi madhë.